Persian detje. Si kusë të ndërru. Dhe sidomos ju që jeni në diaspor ose në perëndim. Deshta vetëm ju përdicu pak për si po vazhdojnë puna në zgjerimin e rrugës. Isnich Strelc 2.3 km nëse nuk ka pojpo 2.3 km. Atër, kur të jetë përfunduar, do të ketë këtë standard, këtë pamje. Respektojmë rrotullimin. Atër, fillon që këtu. Si që e shikoni, për momentin është në procesin e ndërtimit të mureve mbrojtëse. Dhe në fakt nuk jenë vetë mure mbrojtëse, por si që shikoni kanë edhe një zgjatim nga mrapa, sepse po i kryohet çdo shtëpije dhe çdo trulli mundësia që të futen sa me letë në pronat e tyre. Mësa kam kuptuar, kjo pjesë nuk do ketë nevoj, kjo pjesë ato. Por, shikojni tani këtu në fshatin në Bush, së sa punë e mirë është bo, edhe vetëm fjallë lavderimi për kompaninë, së sa me seriozitet e ka marrë këtë punë, jenë mure mbrojtëse fantastike. Edhe këtu janë në proces të ndërtimit të kanalit edhe këtu në zonat tjera. Dhe, pa paragjyku tani, pa paragjykue edhe kohen, por jam mesi bindur që rreth muajt fundin nëntorit, mendoj une, duke pasur parasysh ritmin me të cilin ka ecur deri tani, krejt në këtë pjesën këtu që ju e shikoni do t'jen përfunduar muret mbrojtëse. Një parësysh, është vetëm atë hamendesimi im, dhe më thënë jam qëfar une po mendoj që do të ndodhë deri atëherë, duke pasur parësysh seriozitetin e kompanisë dhe duke pasur parësysh ritmin e punës deri tani. Mund të ndodhë që buhet edhe ma shpejt, si që shikoni ka disa vende ku jenë hapsira ko gjatë mdha, edhe muret mbrojtëse janë edhe me përmasa ma të mdoje. Por kjo është aktualisht gjendja. Kjo është një përdicimi vogël që kisha dëshirë mi nda me ju, sidomos ju qeni në diaspor, sepse gjatë verës keni qenë këtu dhe gjatë verës nuk ka pas asnjë lëvizje. Thjesht ditë që tenderi është marrë dhe është pritur pas datës një shtator me fillu puna. Edhe ashtu ndodhi postaj. Pra, kur ju keni kalu gjatë verës, nuk ka qenë kjo vija në mes të rrugës. Kjo vija e plot në mes të rrugës me ngjyrë të verdhë. Ose me ngjyrë të sarit. Kjo nuk ka qenë. Në momentin që vendoset kjo, quhet kantier ndërtimi. Prandaj është e plot. Nuk mund të realizohen të i kalime, shkak sëpse jeni një rrugë ku pëndërtuat si rrugë dhe ka maknerite të rënda. Edhe njerë për përditësim, për ju që ndoshta hala nuk e keni ditë deri ku do të vjen zjerimi rrugës, do të vjen deri këtu. Ja. Saktësisht, do tjetë deri këtu. Pam, deri këtu. Prandaj është një projekt i mirë se ardhën, japim për parësi këti zëpnis. Edhe po ju përshëndes nga Strelci.
miru ta kofshim në video të tjera për ditësuse.